Një raport voluminos për i 518 faqe që i hartuar nga Fondi Monetarën Dërkomtarë dhe i certifikuar nga një komitet i posat shumë ekspertës të kshidit e Europës evidenton mos funksionimin e luftës kundër pastrimit të parave në Shqipëri dhe informalitetin e matë të ekonomisë. Me gjiste Shqipëria ka për progres në luftën kundër pastrimit të parave dhe financimit të terorizmit reziku i pastrimit të parave mbetet i lartë. Shqipëria ka një histori të krimit të organizuar, bazuar në klane dhe organizuara me hierarki, që mëse shumë të janë të përfshirë në trafikun e drogës. Ekonomia në një pjesë të madhe informale e stimulon më shumë pastrimin e parave dhe bën më pak eficiente funksionimin e strukturave të përfshira në luftën kundër këti fenomeni. Raportit e gjithashtu se mungesa ekspertizës dhe integritetit të gjithësorit është bërë gjithashtu penges në luftën kundër pastrimit të parave, ndërsa ekonomia informale përbën një shqetsim edhe për financimin e mundshëm të terrorizmit. Gjyqësorit i mungon ekspertiza për të përbalur me qështjet komplekse të pastrimit të parave. Gjithashtu shprejnë shqetsime për integritetin e gjyqësorit. Në anën tjetër përdorimi ekonomisi informale ka një impakt në efikasitetin e përgjithshëm të masave parandaluese. Shqipëria mbetet gjithashtu në rezik në lidhje me financimin e mundshëm të aktiviteteve terroriste. Në përmledin e ti të rekomandimeve, raporti përmban 29 sugjerime në mënyrë që Shqipëria të arri standardet e kërkuara në luftën kundër pasrimit të parave dhe financimit të terrorizmit.